Doni, je I bindur që është për 4 persona kjo? Se mbaroj, për 1 minutë mbaroj. E ndërkohë, Shefredoni ka një pyetje të fundit, përpara se ta mbyllim. Shefredoni shpejt, që të marrim një përgjigje të shpejt, që më pas lidhemi me studion. Atëherë unë do të bëj një pyetje, ne ja bëjmë çdo të ftuar në studio. Po. E gjithë karriera jote, nëse do të kishte një emër pjate, një lloj gatimi që do të karakterizonte karrierën tënde, cila do të ishte ajo pjatë? Tani mu më pëlqen peshku, po karriera ime është turli. Kam mbaruar fakultetin e ekonomisë në 86-ën, kam filluar si drejtuese e sektorit ekonomik në Hekurudh në Durrës, pastaj dëshira e madhe se kur bën kontrata dhe merresh me kontrata, është mirë që të kesh edhe një formim juridik. Kështu që në vitin 95 I futem konkursit dhe fitoj aty studimet për drejtësi. Kështu që një femër që kërkon gjithmonë mbaron dhe këtë, pavarësisht se isha dhe familjare, notat I kisha të mira, bën një studim shkencor në qeverisje, pasi edhe kam punuar gjithmonë në leadership dhe doktoraturën, meqense isha drejtoresha e përgjithshme për migracionin, e mbarova tek migracioni.